Për të aktivizuar opsionet e avancuara në kuadrët e Excelit, duhet që të klikoni tek Office button, pastaj në Excel Options dhe prej këto duhet që të shkoni tek Add In, ndërsa tek fusha Manage duhet të jeni të sigurt se keni të zgjedhur Excel Add-in, pastaj klikoni tek butoni Go, ku pastaj do të flamërohet dritarja Add-ins, ku keni mundësi të zgjedhni se cilat opsione shtesë dëshironi që të aktivizoni për programin tuaj. Do të zgjedhim grupin Analysis Toolpack, pastaj Condition Sum Wizard, Lookup Wizard si dhe Solver Add-in. Pasi që klikojmë në butonin OK, duhet që të presim pak dhe vërejmë se në kuadrët e kartelës Data na u shlemruar një grup i ri, grupi Analysis, ku e kemi butonin Data Analysis, si dhe kemi edhe butonin Solver.